të na halo rekrutimi, pasi që na kena qasin shumë kompani dhe jo vetëm qasin që ato kompani që na i kena klient, po kemi qasje me cilët diskutojnë me njerëz dhe një të në kohë, kur na kemi një kandidat, na e pysën pak për na e eksperiencë gjeshme që e ka pas, edhe jena mësu pak me punu shablon. Dhe më thonë, në ne kritikaj këtë pytjen, ka zëmë diçka për veti. Arsyja është se kjo, në qëse hinë Google edhe shënën 10 pytjet më të mira për intervjist, kime pasë në top 10 që gjithë mund qita. Po kërkush nuk e ka hulumtu pësër që kjo pytje e mirë. Kjo pytje në Amerikë është e mirë. Arsyja është se atje thonë impress me, dhe më thonë befasëm. Që i bjen, ka zëmë diçka për vetën, që unë se kumë një maherët. Atje për një pozit i ki 50 veta, ose 100 veta, edhe i ki kitë mirë, shumë të mirë. E atje nuk e kanë në shumicën e kohës problem me gjetë ekspertizën ose një person që din diçka me bua. Aty e kanë problem me gjetë një person apo përshtatet me kompaninë. Edhe fatkeqësisht e kanë marrë çat pyetje shabllën, edhe kur gjithë nxjerrin pas asaj pyetje. E bën çat pyetje kandidati kometar recitu CV-n. Shumicën e kohës, se as kandidati nuk u ushtru në një mënyrë që kjo është një tjetër mungesë që na kena në përshkollat tona, që na nuk mësojnë atë që më prezantu veten. Dhe më thonë qysh me qenë të artikulum, që me folë pak për vetën, që jo më duk me ndje madhë, po mi të regu kualitetet e vetës. Problem është edhe kjetë, dhe më thonë, nuk është faji veç me një vend, po është në disa vende. Kështu që, na duhet me i përmirësu praktikat e rekrutimit. Në akademin tonë, të moduli i rekrutimit, e kena 50%, dhe më 50% të kitë modulit, e kena të orientume qysh me kriju pyetje adekuate për intervistë që me nxjerr maksimumin prej një kandidatit. Edhe shumicën e kohës kandidatët mesin. Mesin se kurse u ka marrë mendja që me disa pyetje të caktuara, unë më të mësu ti na shta 60-70% të karakterit kushtet.